Unë bëjë thirje qytetarëve dhe partive politike dhe Shqipëri që mos t'ja bëjnë gjyqin ushtrisë qëllimtare të Kosovës në Hagë. As ndaj njëra tjetërës, as për foshata. Bëjë thirje që të mbledhen, të organizohen, aty dalin mbrojtje si kom njerëzve dhe në gjykat atje për mbrojtje në tyre. Ne kem nevoj për mbrojtje. Kosova nuk ishtë mujt bëjë gjë pa Shqipërinë në atë kohë. Dhe sot Kosova ka nevoj për Shqipërinë për mbrojtën gjykatën e Hagës. Prandaj, kjo mbrojtje du të shkoj si kombë, si unitet i partive politike, jo fushatat ndaj njëri tjetrit për zgjedhje.